Artistja e parë internacionale. Këngët e saj I ndjekim që nga prej vitit 2014 dhe kanë arritur të brekin shumë vende të botës. Flasim për një artiste e cila u shkëput për një periudhë në ekrani nga muzika, po u rikthye fuqishëm me këngën original, e cila ngriti shumë kritika, edhe disa thoshtin e ka për show, provokimet janë pak të tepruara, disa të tjerë thoshtin është art. Enca, mirë se vjen në studio në Goca dhe Gra. Faleminderit. Mirë se vjen. Sa po ndoqëm original. Një këngë shumë komentuar ditët e fundit, pra që kur ka dalë klipi dhe kënga, ka patur shumë komente, pse pikërisht original, çfarë mesazhi ka kjo këngë për ty? Mesazhi kësaj këngë, në fakt kjo këngë është e veçantë për mua sepse është kënga e rikthimit tim në muzikë pas një pauze 2-3 vjeçare, dhe mendoj që kënga original më personifikon më së miri mua dhe këtë erën e re që dua të filloj për veten time dhe në muzikë. Original është është për qenurit një femër e pavarur që has fun, që kënaqet me vetën dhe nuk ka nevojë për lekët e meshkujve dhe di se si ta jetoj jetën. Ashtu da. Edhe mendova që do ishte starti më I mirë për suksesin e kësaj këngë dhe në përgjithësi ta filloja ta diskutoja këtë gjë me Goca dhe Gra. Shumë faleminderit që zgjodhe dritaren tonë. Faleminderit për ftesën. Që shkon në shtëpinë e çdo shqiptari. Enca, dhe një pyetje. Do me thënë, I gjithë klipi kishte vetëm këtë mesazh, nuk është se dojë të nxirrje pak format e tua, seksi, etj, si tani që I ke. Atëherë, unë do seroj diçka, definicionin e fjalës kardinal. Po, atëherë, kardinal. Okej, Ne që filluam të flasim për format, kalojmë direkt në temë se kjo ka qenë një nga gjërat më të diskutuara kohëve të fundit. Mendoj që njerëzit në përgjithësi ndoshta duhet arrijnë ta bëjnë më mirë diferencën mes artit dhe të përditshmes, mes videoklipit dhe të përditshmes. Në përgjithësi unë mendoj që arti, videoklipet, muzika kanë për qëllim të provokojnë, të ngjallin një emocion, të ngjallin një debat, një diskutim, edhe qoftë edhe një ndjesi, qoftë edhe pozitive ose negative. Mendoj që kjo gjë është arritur mirë. Arriti qëllimit. Dhe gjëja që mendoj që ka vend për diskutim është se kur artistët e huaj që ne I vlerësojmë shumë, artistët ndërkombëtarë ose botrore, bëjnë të njëjtat gjëra, ne I vlerësojmë shumë dhe I dhullizojmë. Por nëse një artiste shqiptare ose një femër shqiptare bën diçka të ngjashme në fushën e artit, gjithmonë është e tendenca për ta kryqëzuar. Po ti nuk e çan shumë kokën për këtë, ke qenë gjithmonë avangard. Në fakt, idhujt e mi kanë qenë gjithmonë personazhe kontroversal, kështu që nuk më ka vrarë shumë kjo pjesë. Në fakt, edhe në përbot ka pasur disa gjykime, nuk e mbaj mend kush ishin artistet fix, më duket kishin bërë një performancë të Grammys që ishte shumë ekstravagante dhe ishin gjykuar për over-sexualization e tjera, kështu që edhe në botë ndodh të marrin këtë gjykim, siç po e merr dhe ti tani. Është e vërtet, por mendoj që ka gjithmonë nivele dhe nivele ekspozimi ose nivele egzagjerimi ose le ta quajmë nivele ekstravagancë më saktë se sa egzagjerimi në art. Për shembull, nëse do ta krahasoja ekstravagancën apo zhveshjen time konkretisht në këtë projekt qoftë dhe me kolegët e mia shqiptarë, mos shkojmë aq larg sa te kolegët e huaja, shkurtimisht, literalisht, shoqet e mia kanë dalë dhe me tanga në music video, po nuk janë komentuar ose kritikuar kaq shumë sa unë. Me sa duket materiali. Shkurja jote bën të diferencën. Unë sot e kam kënaqësi që jam me 5 tipa kardinale. Unë duhet të di sepse ndoshta shqipja ime nuk është perfekte dhe duhet të di çfarë do të thonë unë jam P kardinal. Atëherë. Njëri kardinali nuk ka lidhje me kishën. Jo, ky nuk është kardinali kishës njerë. Kjo është e sigurt. Kardinali I zodiakut? Edhe kardinali I zodiakut, unë edhe në zodiak jam shenjë kardinale, peshore, përshëndes peshore dhe gjithë shenjat e tjera kardinale. Fjala kardinal në këtë projekt ose në këtë kontekst. Më falë, sa ka mbaru ndeshja 0-0? 0-0? Një duar trokitje për çunat e Shqipërisë. Sërish fitore, dhe 0-0 për ndeshje. Po, s'marr vesh nga futbolli Sërish fitore, kështu që, okej. Përshojmë kupën plot. Por gjithsesi unë mendoj që është e rëndësishme ti duar trokasim njerëzit që na përfaqësojnë në art edhe në sport apo në kulturë, edhe kur nuk domosdoshmërisht kemi një rezultat me fitore, sepse ne jemi gjithmonë me ta. Po, ne jemi gjithmonë me ta. Enca mua. Edhe ne jemi gjithmonë me Bëj një shpërndajë gjithmonë. Cili një sekondë Po nuk u përgjigj për atë kardinal.
Po. Përgjigjuhet. Vazhdoj me Kardinalin. Faleminderit Niki për pyetjen, më pëlqen shumë. Kardinal, se isha duke kërkuar dhe kam kërkuar dhe definicionin online para se të realizoj projekti. Do të thot forma më e lartë, forma më e mirë. Dhe pi Kardinal do të thot femra që të gjitha do donin të ishin dhe ata femra që të gjithë do donin ta kishin.